بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تندرور vëllezër të pranishëm në këtë xhami, Allahun e madhërisht e falënderojmë për të gjitha dhuntitë dhe beqatitë që madhëria e Tij vazhdimisht meton në gjithë ndonë beqati. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka hyjni tjetër që meriton adhurim veç Allahut të Dhul Xhelali, i cili është një parival dhe pa ortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është robi i dërguar i Allahut, me të cilin Allahu i madhërisht e vulosi vargun e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjen e tij të pastër të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe sinqert, dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Filluam ne pasi që ishte stina e verës dhe paraqiten disa fenomene të reja, u përcaktuam që të bëjmë shkëputje nga seriali i mësimeve me titull Akademia e Ndërtimit të Burrave, që të flasim për një dukuri e cila i përsëritet besimtarve vazhdimisht dhe çdo herë kemi nevojë ta përkujtojmë njëri tjetrin në lidhje me këtë temë, për ta bërë veten më të ruajtur nga ky gabim dhe normalisht për të përfituar mirësitë dhe begatit që ne e sjell neve kujdesin në këtë drejtim. Filluam në mësimin e fundit të përmendim disa përfitime nga ulja e shikimit, që sot me lejen Allahu të Dhul Xhelal të vazhdojmë me përmendjen e përfitimeve tjera të cilat ne e sjell neve ulja e shikimit, për të kuptuar se kjo vepër që ndoshta dikujt për neve i duket e vogël, realisht përfitimet janë të mëdha. Madje kjo vepër që neve shikim të parë na duket e vogël, mundet sjell pasoja pozitive të mëdha, por edhe pasoja negative të rrezikshme, për të cilat do të flasim në mësimin e ardhshëm insha Allahu Teala. Përmendëm tre pasojat pozitive në mësimin e kaluar, që sot me lejen Allahu Dhul Xhelal dhe ndihmën e Tij vazhdojmë me pasojën e katërt që ne e sjell neve ulja e shikimit, fitimin e katërt. Ulja e shikimit, momente ku të imponohet shikimi për shkak të zhveshjes, lakurisis, zbulimit të bukurive të femrave, na sjell neve një fitore shumë të madhe. Ajo është fitoreja ndaj armikut të përbetuar të njeriut, që është shejtani i mallkuar e para, dhe e dyta na sjell neve fitore ndaj egos ton, ndaj epshit ton, pasionit ton, i cili njeriun e urdhon ka e keqa, siç thot Allahu Dhul Xhelal Kur'anin fisnik: la ubarriu nafsi inna nafsa la amaratun bisu, nuk e shfasoj veten sepse egoja ime, nefsi im, urdhon për të keqen. Andaj, shejtani i mallkuar, i cili e përdor bukurinë e femrës si një kurth për besimtarin, dhe shikimin e këtë bukurinë të kësaj femre e logarit si një shigjet me të cilën e sulmon besimtarin në zemrën e tij, dhe bie i nënshtruar para kamve të shejtanit. Andaj, ai, sikur se ka në hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur del femra nga shtëpia, e stolis edhe më tepër atë femër, shejtani i mallkuar, në sytë e meshkujve. Pastaj i detyron njerëzit shikojnë atë femër, e ky shikim i këtij mashkullit drejt asaj femre të stolisur
e ka rolin e shigjetës me të cilën e godet besimtarin në zemër. Edhe e nënshtron, e rëzon për toke për balë kamve të shejtanit, për ta nënshmuar edhe mëtej aj i malkuar i Zotin Arujt, përveç ati që e mëshiron Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Thot imam Ibn Kajimi, rahimullahu ta'ala, thot shejtani depërton tek insani, tek njeriu në përmes shikimit, drejt e në zemrën e ti, shumë ma shpejt se sa ajri që hinë në vend boshatisur. Dhe shikoni, parja e fotografive të bukura, e dimon shejtani me depërtu në zemrën njeriut, ma shpejt se sa ajri që hinë në vend bosh. Dhe aty në zemrën e ti i ndërton statuj të fotografisë të bukur që e ka pa, edhe e stëris edhe ma tepër, deri sa shëndrohet në idhull, të cilin idhull e adhuron kjo zemër. Dhe normalisht pastaj fillon shejtani i mallkuar me ja premtue mundësin e arritjes të kjo femër e bukur, ja shton lakmin për te, e ndez zjarin e epshit në këtë zemër, ja shton këtë zjar me drujt e gjunaheve tjera që i ban, për me arrit tek kjo femër në të cilën është dashuru kjo zemër. E zemër i bëhet flak, e zemër i bëhet zjar, edhe është mëse e vërtet se cili i ri që ka rënë në ndikimin e epshit e vëren shumë qartë se si i vlon zemra nga të nxehtit dhe nga zjarri. Tamam, ai i ri dhe ajo e re, flak ju del prej zemrës së tyre. Pastaj thot imamin Kajimi rahimahullah, andaj thot nga kjo flak që del prej zemrës së këtyre njerëzve janë ato ofkëllima, ato në më thonë keq ardhje dhe vuajtje që i ndin ata njerës, sepse zemra e tyre po digjet flak nga çdo an, ashtu si kurse digjet kingji kur vendoset në mes të furës. Shtu e përshkon imam Ibn Kajim rahimullahu ta'ala librin e tij Ad-Da'u wad-Dawa, smundja dhe ilaçi, u preferova në dersën e kaluar. Besoj që dikujt ju kam tek mërën e javës tja shef kapakun librit. Besoj që dikujt ju ka kujtu që mërën e javës tja shef kapakun. Ma shumë, shnosh. Nëse dhe kapakin se kina shpletue, vaj për ne. Andaj është libri së mundja dhe ilaci imam Kajimit, është një përkthyer në Shqip, është te i mase e rëndësishme, e domosdoshme, që çdo djalë i ri edhe vajzë e re ta lexon këtë libër, sepse flet për të gjitha problemet me të cilat ballafaqohet çdo i ri dhe çdo e re. Thot Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu anhu, duke treguar lakmin e shejtanit për ta vjedh shikimin e ndaluar prej besimtarit, el ithmu hawazul qulub, mëkati është një gjë që e bëjnë zemrat e njerëzve, وَمَا مِنْ نَظَرْتِنْ إِلَّا وَلِي شَيْطَانِ فِيَ مَطْمَ, nëse s'mundet me detiru njeriu në bëgjuna e tjera, atër spaku me qdo kusht mundohet që ta detyron bara mesyrin e ti të bën gabim dhe të bën mëkat. Edhe gjithë na e shohim se si me kalimin e kohës, ani pëse ti gjibon 10 vjet, 15 vjet udhëzim, ani pëse ti din shumë prej Kur'anit, ani pëse din shumë prej Islamit, duke do t'ja dhon vetës lirin, fillon shikimin nuk e ul. Edhe, në më dhonë, bëhet trend shikimi i gjërave të ndaluara. Pra çak na sot jemi të nda këtë këshill, që se cili ta këshillojnë për i Zotit, që ta ulim shikimin për të triumfuar ndaj armiku ton të përvetuar, ajo është shejtani i mallkuar. Tregon Imam Ahmedi rahimullahu ta'ala dhe Imam Tirmidhiu rahimullahu ta'ala në sunen e tij, një ndodhi që ka ndodhur në Haç.
Shikoni çka është interesant. Haç, njerëzit me ihrame, një ibadet të madhë. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë te i masë i vëmendshëm ndaj sahabëve. Veshur në ihramen, në haç, e ka pas shoqërues pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Fadl ibn Abbasin. Fadl, djalin e Abbasit radhiyallahu anhuma. Abbasit migje i vetëm, Fadl djalë migje. E ka pas me vetin deve bashkë mas hypun. Thot edhe tu ecë me deve, me ihrama, haqë të bo, vjen një grua nga fisi Khuth'an. Edhe filloj Fadli, djali i miqës vetë, me shiku këtë grua. Edhe e grua me shiku Fadlin. Edhe, si kurse përshemë, më tonë të kitu e shtërën, edhe të e pas grua edhe të e këshirë. Edhe ja merë kryjt për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si jo konë kështune, ja këthenë, këshirë për para. Këshirë për para. Më shkirë mbrapa. Transmetimin tjetër, thot, nga Aliu radiallahu anhu, thot, ketuja përzdredh qafën Fadlit. E i than, pse që ka shpejt reagove, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, rejtu shabben wa shabbeten. I pash një djali ri edhe një femër e re, një vajzë e re. Thot, felem, a, menu shejtan alihima. E s'kisha garancë se nuk i bën fitnë shejtani atë dy. Pash këtë hadith e transmetoi Ahmedi, Muslimi i tij dhe Imam Tirmidhi ose në tij, edhe ulemat thonë që është hadith i saktë, në 10 saktë. Thonë ulemat, nëse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk kishte garancë se ky djalë dhe kjo vajzë ose ky djalë, ky mashkull dhe kjo femër mund bëjnë gjunan me kën qapën në ihrama, në haç, çka më folna për raste të tjera? Shka ki nevojt i mo me folë, do më të atje, mund është me po kabim gjuna me sy. Po jashta i hramave, jashta haqit, jashta qabës, sidomos ku tjeshti vet, pakic, në vend ku shumica nuk janë musliman, ose shumica nuk ta kanë gajle, ty këshiri veç punë të veta, atër mundësia për me po gjuna është edhe ma i madhë. Andaj, ullja e shikimit është shka, përgjigje urnit të Allahu Dhul Gjelal kullin muminin, jeku dhubin e pësarin, thuaj besimtarët uli shikimin. Andi kur ti e uli shikimin, e respekton ka Allahun e më shirëshëm, Allahun Dhul Gjelal. Dhe shpeson nga kjo vepër shpërblimin prej Zotit Dhul Gjelal. E pa të shimë se me ketë, i jep një goditje shumë të madhe dhe shumë të fuqish me shejtanit malku. Bëtë qdo herë që na muslimanët, i qejmë vend urnat e Zotit, për shembull tash erdhëm dhe falem akshamin. Automatikisht, do të i kemi dhonë, se cili për nesh ka një goditje të randë shejtanit mallkum. Pse, se ai nuk ka dëshirë na me ndëgju Allahun Dhul Gjelal. Dhe gjë që na e ndëgjëm Allahun Dhul Gjelal, ai shkatërohet, ai rënohet, ai coptohet, ai dëmtohet. Dhe ne shpëtoj pastaj prej shigjetave që mund në i hudh a i neve dhe kthehet imposhtur e i dështuar. Ullja e shikimit është një loj parzmore, një loj mburoje, një loj dhe më dhonë fortifikate me të cilën na mbrohemi prej shigjetave të helmuarat të shejtanit, edhe normalisht kur jemi na dveshur me mburoja, edhe nuk na godasin ose nuk na lëndojnë shigjetat e helmuarat shejtanit, që ndodhë, na automatikisht e fitojnë betejën. Se na ngelemi të palënduar për balë një armiku që vetëm kërë themi audhu billahi mine shejtani rajim, si thot për nga meri sallallahu alaihi shejtani bëhët sa një bubrec. Vetëm kërë themi audhu billahi mine shejtani rajim. E të ashti e kije prazmurën, thu audhu billahi mine shejtani rajim, së mundët ajë me fitu betejën me ty. Andaj, thot imam një kajimi, rahimullahu ta'ala, thot, kur të ofrohet një shikim i një gjeje që nuk lejohet, dije se të është ofru fillimi një lufte, vezja një luftës. Andaj, mbroju nga kjo luft me petkun e ulljes e shikimit. Mbroju nga kjo luft me petkun e ulljes e shikimit,
atëherë do të shpëtosh këtë nga kjo betej dhe nuk do të ketë nevoj besimtarët me luftu me hinë këtë betej aspak. Do thot, si ta uri shikimin, automatikisht këtë planet, këtë kurthat, këtë dhe thot fuqin që ka hargju shejtani për me të shtin kurth, shtin gabim, i bin poshtë. E normalisht i dhënohet me i dhënim pa mos. Po edhe ti si besimtar, gëzohesh pa mos, sepse dole triumfues fitimtar. Nuk duhet besimtari kur me leju që me qenë i dopt në përballjen e ti me shejtanin e mallkum. Ani pse dikush për neve thot, ai është i aftë, ka kurthe të lloj-llojshme, ka dreçninë e madhe, ka lajkat e mëdha. Çdo besimtar, pa marrë parasysh, sa është i dopt përsëri, besimtari është më i fuqishëm se gjithë shejtani dhe kurthat e tjera. Sepse Allahu kur ashtu thot, inna kayda shejtani kana dhaifa. Se me të vërtet kurthet e shejtanit janë të dopta. Andaj, nëse donë të kuptosh këtë, se kush është më i fort, a ti apo shejtani i mallkum, atër gjere kur ti jepet mundësia me pandë një femër që e ke ndaluar ta shikosh atë, bukurinë e saj, dhe ti e ulë shikimin apo e largon shikimin, dhe e vëren vështirësin që ki në ulë shikimit, edhe kjo është e vërtet, se cili për neve, vetës vetë mund në kalzu këtë fund, se sa është vështirë kur i ofrohet një pamje e bukur me ulë shikimin, ose me largu shikimin, se cili mashkull do mund e ka këtë sfide, ka këtë vështirësi. Thotë mire po, sa është e vështirë, sa është i vështirë ki moment i ulës e shikimit dhe largimit e shikimit, aq është edhe më i madh, aq është edhe më e madhe knatësia me shijimin e momentit të fitores për balë të armikut tanë. Tamam momenti ki vështirë, ama nëse arritë sukses të kaloja ajo, pa e shikur ti, shijon një knatësi e cila të regonë se kjo fitore që nga ma e madhe, kjo knatësi që nga ma e madhe se sa ajo hidhuri që, ose ajo vështirësi që e përjetova duke ullë shikimi. Thot imam Abdurrahman ibn al-Jawzi, rahimullahu ta'ala, thot bë kullu zemen il gjihadi, fil ghaddi lahdhatën, këtë kohë e gjadit nefsit, këtë kohë që duhet me bëna gjadë me nefsin tonë, lidhet me një qast të ulljes së shikimit. Këtë ajo që e vujmë na si rini, këtë ajo që e vujmë na në aspektin e epshi si rini, edhe gjadin që duhet me bëna nefsit dhe egos tonë dhe epshit tonë për ta kontroluat, dhe pas ka të bënë me një qast ullje shikimi. Nëse aty ti je i përpikt, usos, këtë ajo luftë që ti pas te duhet të bësh, është e pa nevojshme krejtësisht. Andaj, nëse ke fuqi ta uli shikimin një qast, fiton shpëblimin dhe mirësinë e madhe, shpëton nga sherri pa fund, edhe normalisht se ajo të ofron ty pastaj gëzimin, galdimin, sepse ti ke triumfuar nga ndaj armiku tan dhe falendro Allahun për këtë fitore. Thot Imam Ibn Qayyim rahimullahu ta'ala duke fol për përfitimet nga ulja e shikimit, me qëllim po i përmeni këto citatet ulemave të kuptoni se si e kanë trajtu këtë detalj, që ndoshta për shumë për nesh duket detalj i vogël. A realisht do të e kanë trajtu me imësirat më të vogla, sepse realisht kjo është problemi më i madh i rinjisë. Edhe nëse këtë mesele, këtë çështje, rinia jonë e kupton mirë, atëre tamam bëhet për atyre 7 llojeve të njerëzve që hinë në hijen e Allahut, a di se ka hije tjetër që jese ti, edhe një djalë i ri i bukur që i ofrohet një grua e bukur dhe me pushtet për të bërë mëkat me te, ki thot inni e khafu Allah rabbel alamin, e refuzon duke thonë kam frikë Allahun Zotin e botrave. Se nëse se kemi na këtë vepër me ne si kultur, e kemi vështirë na në ofertat e tila me thonë jo, asese, e kemi fështirë. Ama kure kemi këtë kulturë, këtë ibadet si kulturë për ditëshme, si veprim të vazhdueshëm jetën tonë, atëre e kemi letë edhe ofertave më ekstreme, skajshme, provokimit, mi thonë, larkë me e qafshë se unë kam frikë Allahun, Zotin e botëve. Thot imam Ibn Qayyim, rahimullahu ta'ala, kur fletë për dobit dhe përfitimit e ullis shikimit,
Ulja e shikimit i jep zemrës një gëzim dhe knaci shumë më të madhe se gëzimi dhe knacia të cilin do të afitoje me shikim. Të kuptohemi, të shohish diçka të bukur është e kançshme, është e mirë. Jo rastisht Allah të çvishën. Mirë po, atë knaci që ti e përfiton me shikim është shumë më e vogël se sa knacien që ti e fiton me ullin e shikimit. Pse? Se kur shikove e knaqë e epshin. Kur e ullin e shikimin e knaqë e shka? Mendjen. Se e ullin shikimin me vetë kontrol. Lishon shikimin shlir me pa kontrol, me epsh. Ane knacien që ta ofron epshi është shumë më e vogël se knacidhja që të ofron mendja. Është kjo pak vështirë me kuptue, a dini pse? A dini pse është vështirë me kuptue dallimin mes knacidhjes që të ofron epshi edhe mendja? Çfarë vëmë mendja? Pse kena vështirë me kuptue? Se në pak momente përjetojmë të knacidhjes së mendjes, pak. Se me përjetu knacidhjen e mendjes duhet në kohë na shumë dhënë pazitorisë dhe leximit. Pra atë shkak dhe më thonë, shkenstarët, djetarët, historikisht, matë më i të botës, kanë jetu jetën matë fështirë ekonomike dhe sociale. Bile, asë se kanë përfil. Hiqë, që kalon asë një loj për shtypje. Shpia, orëndi shtëpjake, gruja, pasuria, pushteti, fama, hiqë që ka interesu. Se knaci që ka përjetuaj lezim dhe studim, ka qenë knaci e pakrahasueshme me asgjë. Ande edhe në burg me shti si ka paraqitë ati problem hiq, edhe me torturu si ka paraqitë ati problem hiq, edhe me përfol, me përgryu hiq, s'ka niq, ka thënë njerëzit tjertë. Këse knacia e mendjes ka qenë me të vërtet një nivel shumë një madhë i knacis. A e që nuk është ashtu, e që ta e për një knaci momentale mas në bosh pishman. Masë të epë një knasi përse një bosh pishman. Që që kur dëgjyte shti në knetën e knasive të epshit, pas shdo shiimi të një epshit, ti përjeton vuajtje, edhe kjo vuajtje shkon të ushtu, dhe shia knasi shkon të uzvoglu. Dhe i sa vjen në fund më një nivel thue, u bëktisa për këtyre harameve, s'po mjapin ma të knasin e vjetër që e këshën. Andaj ndodhe dhe devijimi edhe në aspektin psiqik pastaj, ku njerëzit fillojnë nga shfryzimi pa mas i madhonjeve intime në haram, mo e hupat qijen dhe lezetin, edhe fillojnë pastaj të kërkon në madhonjit në lojnë e njetë, ose Zotin arrujt pastaj ajo shëndrot në smundje të lojlojshme psiqik e tjera, me kafsh e me të vdekur e kështu më radhë, janë probleme psikologjike të cilat trajtohen në përdirba të shumëta. E piktu i të fillon se mo ajo knaci shkon të baksue për dalim të kjo besimtari që e ullë shikimi gjdo triumf ndaj epshit të vet e bën edhe më të vrullë shumë, më energjik edhe më të epsharak në halal, edhe vazhdon t'ja jep mundësin e shijimit të knacis në halal, të cilën shijim nuk ka mundësi kur me shiju në haram. Andaj thot Imam Kajimi rahimu atara, knacin dhe lumturin që ja ofron shikimi është shumë më e vogël se sa knacin dhe lumturin që ja ofron ulja e shikimit, sepse me këtë e mposhti armikun e ti dhe e kundërshtoj epshin e ti. Edhe kjo për çdo njeri është triumfi më i madh, edhe momenti që jep knasi më të madh ati. Gjithashtu thot, njeriu kur arrit e sukses ta ndal veten nga zhytja në knaci të harame dhe e frenoi veten nga epshi i tij për hir të Zotit, thot i dha një knaci të madhe nefësit të ti el emara të bisu, nefësit që e urnon ka e keqa. Dhe pasi që kjo njeri e la një knaci të vetën për i rëzotit,
A Zoti është i drejtë. Çdo mund njeriu t'ia pagun. Çdo mund njeriu t'ia pagun. Thot Allahu, për shkak se ti e lajë një pamje të bukur që të kënaqë, për hir të Zotit, e përmbajtë veten, epshin tan, shikimin tan, Allahu ta kompenzon me një knaci edhe më të madhe se ajo. Ajo është knacia e ndershmërisë prej harameve. Edhe ai besimtar e nin knacinë e ndershmërisë shumë më shumë se sa mëkatari që e nin knacinë e shijimit të knacisë së mëkatit. Pastaj thot, padyshim se njeriu kur e kundërshton epshin e tij, kjo i shkakton atij gëzim, lumturi, knaci më të madhe se sa momentin kur pajtohet me epshin e tij. Në atë mënyrë që nuk krahasohet, bilëm, knacia e parë me knacinë e dytë. Edhe këtu thot Ibn Kaimi dallohet mendja dhe këtu thot dallohet ai që i jep përparësi mendjes ndaj epshit. Kjo është puna. Kur të krahasojmë na veten tonë, ose popullin tonë, ose rinin tonë, dhe atë që ndodhë mjërë masive, e shohim se kjo dhunti që Allahu na ka dhonë mendjen, dal nga dal e kemi shtinë nërkom. E kemi shtinë nërkom, se përdori. Nuk në ndimon në asnisen. Dhe vendin e mendjes e ka morë epshi. Edhe pse e them këtë? Sepse e shikoni për shembull ajo që ofrohet sot në media. Zakonisht ajo që kërkon pazari, që thotë gjuhën e popullit, ofron media, ofron pazari. Çfarë malli kërkon pazari, atë malli bjen tregtar. Edhe media, çka shkon media, atë e ofrojnë. Po ishte populli jon ai që jep përparësi mendjes para epshit, do të kërkon të gjëra që e ushqejnë mendjen ma shumë se gjëra që e ushqejnë epshin. Që do me thonë, media tonë do shqinë të bushëra me emisione debatuese mbi shkencën, mbi librin, mbi inteligencën, mbi jetën intelektuale, kështu më radhë. A më përderi sa populli jonë nuk intereson mendja, bile e nervozon emisioni që fletë për ndonjë libër ose për ndonjë shkencë, dhe ata shumicë e tyre ma shumë knaqen me gjëra që ua knaqen epshin, pazari i medjas është i mbushëm produkte që e knaqen epshin. Andaj ti e kije një orë program informativ, edhe tre orë e kije program zbavitës në televizorët tona. Edhe kështu ka me vazhdu. Nuk i ka fajet media, i kemi fajet na. I kemi fajet na, se na imi konsumatorët. Nëse na e konsumojmë atë që ofron media, do thotë s'na ka faj media, do më vëmë se neve ne intereson showbizi, do më programet, videoklipat e muzikave, që normalisht kanë kalue prej artit të këndimit në kushtimisht, për thamë, në artin e gjveshës, lakuricis. Edhe sikur se e shohim në gjithë, gara me madhe mes këngëtarëve, dhe këngëtarëve nuk është se cili tekst edhe cila melodi është më e mirë, po kush ofron skena më hot klipet e veta, ai është më i miri dhe ylli më i madh. Kështu është realiteti. Edhe kush e përcjell këtë, kush lexon e shef, domthon vazhdimisht kjo është ajo që i bën trend, ajo që i bën domthon hite videoklipet e këngëtarëve dhe këngëtareve. S'ka lidhje kjo punë me muzikë dhe me tekst. Mirë, po fatkesisht këtë e kërkon pazari. Edhe andaj, për shembull, një këngë me skena të nxehta, erotike, të një këngë i bën e bën rekordin e klikimeve në, do thot, ato faqe të publikimit të videove, do thot, i bën 2 miliard e kusur milion, do më thonë, klikime. Kjo të regonë se do më dunjojnë e ka marë për para që ka epshi. Edhe fatkesish do thot është arrit njëra prej synimeve të protokoleve të sionistëve të urt, dreqve sionistë, që përhape do thot
epshin vrapimin pas epshit edhe alkoolit, edhe sundon mendjen e njerëzve. Normalisht, du të them edhe këtë patjetër e kam, e shëqëron këtë pasion të epshit për lakurisi, bukuri, zina, kështë në rrath, e shëqëron, hemen se njërë të barabartë, hemen se 50-50, marët s'ka qenë kështu, ama ta shkone fundësh, është epshit dhe pasioni futbolit. Me çdo respekt për se cilin, gjëmatli, e njëjta është, është që do të mës me logiku njeri me mendin e ti, për më ranë në ndikim të epshit të ti, edhe mendjen me gjyët në tokë, edhe mës me pasë ku një farvlerë kjo mendje për te. Kjo është fitimi i 4 që e fiton njeriu nga kundërshtimi i epshit dhe ulja e shikimit. 5. Ulja e shikimit të ndimon në pastrimin e zemrës. Kjo zemrë, që kemi në gjoksin tonë, qëftë zemra biologike, organike, zemra që të pëmishi, qëftë zemra shpirtnora, ajo që e ka komandën në dorë. Kur bënë mëkat, nëzihet. Thëtë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, gjëherë që një besimtar bënë mëkat, në zemrën e ti i bëhet një pikë e zezë. Dhe vazhdojnë pas çdo mëkatit i bëhet nga një pikë e zezë, deri sa tërësisht zemra ti nëzihet. Dhe kundërta, gjëherë kur besimtari bënë veprat mira, në zemrën e ti i bëhet nga një pikë e bazë. Edhe çdo ibadet që e bën, a i bën pika të barë, dhe i sa zemrë ti bëhet tërësisht e barë. Në dashë që kemi një zemër, katran, zez, zotin në rujtë. Edhe një zemër, altan, të barë, zotin e i bëhet zemër të barë. Zotin edhe ne kërë flasim edhe në gjuhën e Shqipe, themi filon është zemër barë, zemër mirë. Dhe kemi zemër në tretë, asë zezë katran, asë dëbardhë altan. Për kemi të përzime, zi e bardhë. Dikun bëjhini, dikun zi, dikun bardhë, më dhonë e përzime. Ajo fatkisisht është shumica e zemrave të njerëzve, Zotin në rujtë përsëri. E tash, kjo zemër, thamë në kur bënë gjuna, bëtë një pikë e zezë. Për me e pastru, kjo është a e që quëtë pastrimi zemrës. Ose e quëtë qka? Dëlirje. Shkup përdojrë kjo fërë me dëlirë. Me dëlirë shka është mi hek bërloqet njollat për një gje e kjeki. Êshtë shumica e mirë, për ka edhe pak shibla, ka bërloqet, e kjo është me shkup thëjnë me glirë. A, në gjumë shqipe thotë me dëlirë. Dhe me pastru për njollave dhe gjerave pa nevojshme që janë te. Kjo është pastrimi i shpirtit dhe dhirja e saj. Zemra jonë bëhet me pluhën, bëhet me shqibla, bëhet me njolla, bëhet me dzeza dhe kemi nevojna me e pastruhe. Ulje e shikimit është njëra për mënyrave të pastrimit. E para se zbatot urdhje zotit dhe të bëhet një pikë e bardhë, e dyta se nuk shef haram që me të bëhet një pikë e zezë, andë ty i fitohet dy gjona, një pikë të bardhë dhe u bëhet nga një pikë e zezë, automatikisht. Edhe kështu këtë formë nëse vazhdojnë, atër ti arinë sukses me e zbardhë zemën tonë. Normalisht se për qëllimeve me të cilën Allahu Gjellera ka dërguar për nga meri sallallahu alisë, është pastimi zemrave të njerëzve. Thotë Allahu Gjellera ka të menë Allahu alel mu'minin e idhbaat e fihim rasula. Allahu a ka dhonë dhunti besimtarve për nga meri në kërë ka dërgu, min enfusim të cilën e ka siel nga vetë ata. Qabën kjo pengamert jetë lu alehim ajati, këta pengamert u a recitojnë ajetet e shpadhula nga Zoti, u a ju zekihim dhe i pastron zemrat e tyre. Rar i pengamertve, me a pastru zemrat njerëzve. U a ju allimu mul kitabu al hikmi, u a mësën librin dhe ursin, sunetin, u a inkanu min kablu le fidharin mëbin, edhe pse ata mahart ishin në një devijim të qartë. Rar i pengamertve që nga me pastru zemrat tonë. Andaj, ne, që pastrimin e zemrave tona e bën me udhëzimet kuranore që ja ka shpallë Zoti dhe ai për cilë të na dhe me udhëzimet profetike që na i mëson neve Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj thot Khalid ibn Abi Umran rahimullahu taala la tutbi'u an-nadhra an-nadhr. Mos vazhdoni të shikoni harame një pas një.
فربما نظر العبد نظرة ينقل منها قلبه فسقاموسي نشكم تشيكون روبي ميا سمو زمر ميا بريش زمر اشتو سيكورسا بريشت لكورا اي ريجون پر ني بيك چي سيمي ريج مير لكورا پر پارا پر مسمو قال اي كان چيت كريب اذ اي كان لون ديل اذ ايو مي كريب اش ريج اذ نكو اش قال اش سا اذ اش بوه پر شتا چي مي پردور اما نسه سه كريبوس مير اذ لن اي پيس پا كريبوس ايو قال بث edhe këtë likura hudhët, se përpara, kjo është zanat që na sot nuk e dim, ama përpara, janë mundu që likura mëse pas asë një vrim, edhe me regjë mirë, me qitë krip mirë, gjë pjese, edhe me qitë dili pasaj ajo, kur të thaë të botë e përdorshme. Thot, ashtu si kurse nëse jetë një pjesë e pa regjën mirë, e prish këtë likurën, ashtu edhe një shikimi joti pa kontrol, ta prish këtë atë mirë që e kinë zemrën tonde. Andaj thënë ulemat, kjo është shembullimi më i mirë të cilin e kanë sjell ulemat, se edhe kjo zemër, domethënë, ndoshta ndonjëherë një shikim i ndaluar që ti e ke shiku, këtë bardhësi që ke në zemrën tonë, ta prish. Ashtu sikur se një pikë uthulli e prish një kac me mjalt. Një kac me mjalt. Ma më se mjalt as ka. Një pik uftëll edhe prish këtë mjaltën që e ki mërena. Thot imamin i Mikaimi, rahim u atar, përsëri i Mikaimi, pse? Pse? Sepse, thash, e ka studiu këtë qështje mirë, edhe është mundu mi atë regu të rive qartë, ama i riu i sotit për me kuptu këtë që ka thot i Mikaimi duhet me lezu. Tunet kafeve, tunet televizor, tunet telefon, nuk shkon për para kjo me të vlazën. Duhet me detiru vetën, edhin, për e krasoj, sepse shpesh herë kështu nuk, a i disa fështir me u shikimin, edhe ma fështir është me e detiru vetën me marrë një libër me lezu. Edhe njëri se din sot, qka është ma fështir me marrë një libër me lezu, apo me u shikimin. Bilim dikush do shta pishon, dhe të falla e hoshë mirë, e kësha u qikimin ama që mui me marë një libër me lezus mui. Se këtë menja mërët i telefoni, këtë menja mërët i viber grupët, këtë menja mërët në sokak shka bot, këtë menja mërët kafe shka bot, këtë menja mërët stadion shka bot. Se në merë libërin do, se e ka panikat, vismudrit, stres, nervos, a s'ka pa ull me lezu e kur gjon s'ka. Hiq. Na, o gjallarë, që bajmë dese, imi të e fjeshtëzu situatën, se, alhamdulillah, këto dese janë libra, jo një libra për libra që paraqesin para juve. Ama kjo, diçka kallëzon, kjo kallëzon se, që mati dëmbel, se du të mja fjeshtëzu e si fëmime, dhe mja dhonë ushimin për ty, për në gati. Që ashtu është, o gjithë Mustafë, vjen keq, apo, po qesh me cinizëm, po, realiteti hidhën, apo, kjo është më abeti, do më pëduhet hazër, ngojnë me avon. Kështu është ndryshojnë brezat, ashtë ndryshojnë gjendja një popullit. Pa e marë librin dhe me lezu, me detyru vetën tane, me përdhun, me detyru, përdhun shumë, ki me nejt, një orë ki me lezu pa u qu heqë, pa e prek telefonin heqë. Mujtë me bo, dikush, qdo ditë ka një orë për një avë, që e detyrojnë vetën me lezue edhe se prek telefonin, a i të din, dhe të din a i se mundet më bo, qka të dënë a i? Qka të dënë më bo? Se kur të arije sukses, a i me kontrolu vetën, një orë në ditë, edhe më smeron në ndikimin e epshit të ti, a i shka të dënë bo? Kejtë rolet e mdoja më bo të mundet më lutaj, më arritë. Ama nëse së mundet që ti me kontrolu vetën asë një orë, ti qa ki me kontrolu një të në tonë? A dhe thot imamin një kaimi, rahimullahu ta'ala. Shqivani sa bugur, thot, mes syrit edhe zemrës, ka një kanal. Ka një kanal. Nuk është kanal fizik, organik, kanal shpirtnor, ka një kanal. Thot, i cili shkakton lishmërin e njërit me tjetrën, dhe ndikimin reciprok njëri me tjetrën. Andaj thot, nëse njëra është e mirë, ndikon në përmisimin e tjetës.
dhe nëse njëra tjetër është e mirë ndikon në përmirësimin e kësaj të parës. Dhe kundërt e kundërt. Nëse njëra prej këtyre dy elementeve është i prishur ndikon më prish tjetra. Dhe nëse tjetra është e prishur ndikon më u prish e para. Thot nëse prishet shikimi, prishet zemra. Nëse prishet shikimi, prishet zemra. Nëse shikon gjëra prishura, dëmshme, kotat, padobishmet, ndaluara, prishet zemra. Shko që fa përshkimi ka bo, pasha Allahone. Thot zemra jote bëhet si një kosh i plehrave, i mbeturinave, i bërloqeve. Subhanallah. Që zemër që pa te s'ka jetë, atë në aspekt një shpirtënor, atë në aspekt një fizik, që du të më konë djeja me e pastër, me e ngritun, thot nëse të prishet shikimi, zemra jote bëhet kosh plehrash. Sanduk bërloqesh. Para mendo tash e merr vesh pse njerëzit sot s'din me fol. Pse njerëzit sot s'din me mendu. Pse njerëzit sot s'din me ndje. Pse njerëzit sot s'din me vepru se zemrat e tyre janë mush këtë bërllok. Era e keqe vjen. Pamja e keqe është. S'mundet kjo zemër me ftillu dhe mina shkup me 100 selamet. A ne kush kujt i prishet shikimi, i shëndrohet zemra në vend të papastërtive, bërloqeve dhe plehrave. E tash, në këto zemra, këtë pislëqe, këtë bërloqe, a ka vend aty për njohjen e Allahut? A ka vend aty për dashurinë e Allahut? A ka vend aty për pendimin të Allahut? A ka vend aty për kënaqësinë e vetmimit me Allahun? A ka aty vend për lumturinë e afërsisë me Allahun? S'mundet pislëqe me pa me zonë vend njohje Allahut, dashurie e ti, pendimit të ajk, nësia me te dhe lumturie me afërsinë e ti. S'mundet. Se këtë janë shumë pasëta, janë shumë fisnike, janë shumë të artas. S'mundet është një me hudhë arin toalet. S'mundet. Edhe kjo është ajo për mi kuptu fenomenet. Kjo është ajo që e shëron pse sot dhe njerëzi kur flasin nga goja e tyre qesin pislëqe. E kuptoni? Kjo është arsye, kjo është qarimi fetar. Pse do njerëz sot kur flasin publikisht nga goja e tyre dalin pislëqe sepse zemrën e ka për plot pislëqe. Nuk kam ujtë me njoftë madhinë Allahut, u gjera kam e të njoftë ty. Nuk di me respektu madhinë Allahut që i nështohet detyrimisht fuqisë ti. Kam me të respektu ti, së mundet. Pase thot, andaj, kur s'ka vene për këto gjera, për njohjen, dashurin, pendimin, knasin me tek shumrat, atër ka vend për të kundërtat. Në më për kufër, për mendje madhësi, për urejtje, për mlef, për zili, e kështë më rafë. Thot edhe e kundërt është e kundërt. Nëse ky si është i mirë, atër edhe zemra e ti i bëhet e mirë. Edhe në këtë zemrë ka vend për këto elementet e mira dhe nuk ka vend për pislëqet dhe papastërtisë. A shef njësa qenë ka më rëndësi puna e shikimit, që shumica për neve, edhe unë e si hoqë kur e vendosi me folë për ullë në shikimit, thamë, ej, muslimanët kanë punë matë mëdhoja, a duhet nga mi marë kohë muslimanëve me folë për të tema? Realisht, po, deshka. Realisht, shumë kanë e nevojshme. Realisht, doshta edhe i navonuar, doshta shumë më harët me folë për këtë temë, se sa e sa zemra janë kalbë, sa e sa zemra janë prish, e sa zemra më kanë dështu për shkak gjërave të vogla që ato i kanë shiku. Do të bim, pastaj në destin tjetër, do shembuj të muslimanëve të mëhershëm se si nga shikimi i tyre edhe fen e kanë ndruar edhe kanë humbur. Thot imami im Kaimi, vazhdon, thot shikimi vepron në zemrën njeriu ashtu siç vepron shigjeta helmuar në trupin e njeriu. Kur e godet dikenti me shigjet përpara, kur ka luftuar me shigjeta, edhe sot përdorin armë jo konvencionale, sa të janë ndaluar me ligjet ndërkombëtare,
e më përdorin pluma, të cilat pluma dhe më thonë shpërthejnë dy herë. Njerë kër godit objektin, pas te kër futet mrena objektit. Kjo është njerë për plumave dhe më thonë të fliqër që i thënë. Tjetra është plumë me helë. Ajo që është helmi ma i ri që përdorët është uraniumi i varfnum. Edhe kjo në për granate, në për plume, faktikisht përdorët. Prej gjera dhe ndalume dhe më thonë është edhe napalmi, edhe fosfori që përdorët, gjithashtu në armët e reja, jo konvencionale, jashtë të ligjeve ndërkombëtare për përdorimin e armëve. Edhe të kalume, ku kanë luftu me shpata dhe me shigjeta, majat e shigjetave i kanë bërë me helë. Edhe kërë kanë godit armikun me atë shigjet e ka rogë në trup, se e dini shigjeta nuk mbyt me një herë. A e të lëndon. Nëse të godet në zemër për shembull, ose në palë të kurizore, ose nga bëzherë, do shtë atë mbyt, ama me të kom, me të rogë në kom, ose në kranë, shpatull, nuk të mbyt. Po edhe plumi bilim smit aty. E për me qenë, ajo goditje e sigur, i kanë bo me helmë. Shigjetet edhe i kanë, e kanë sulmu armikun me to. E tash goditja ndoshta nuk fmit, ama helmi që është në shigjet, kur shpërndahet trup, të mit. Thot Imam Kaimi, shikimi haram, është sikur se shigjeta me helm. Nëse godet njeriu nuk e mbyt me goditjen, ama e ngodit me helmin që e përhap pas një kote e njeriu. Edhe kjo është e që dhe mjo. Abe une, po shikoja ma që, alhamda fal, na gjërej, si ka efektet të une. Pritë, prit të ditën se ka me uqua që helë, si dhe më dhonë gjurë ma e helmet. Nëse prit më njëherë, se në smunësh me po, pas një kohë e kam me dalë. Pas një kohë e kam me dalë. Andaj thot, kjo shigjet e shikimit, thot, i ngjan asaj gacës, thot që e hudhi nga padasht më një grumbull kashte, edhe djek këtë kashtën e bënë, shkum. Thot Imam Abdulrahman el-Xauziu, thot shumica e dëmtimit të zemrës, e prishjes së zemrës vjen nga shikimi. Dhe përderisa kanali mes shikimit dhe zemrës është e mbrojtur nga çdo sëmundje, atëra e zemra ngjeret të shëndosh. Ama nëse kanali mes shikimit dhe zemrës sjell sëmundje, atëherë domethënë ajo patjetër ka me sëmurë edhe zemrën. Andaj, jo rasisht, Allahu i madhërishëm, kur fletë për ullë e shikimi, që ka thot? Kullil mu'minin e jagudhu min apsarihim, wa jahfadhu furujahum, dhalika ezka lehum. Thuaj besimtarët ullë i shikimin, dhe letëruaj organet e tyre, sepse kjo është më pastër për ta. A i shikni tash pasetin e zemrës, ku e folën në fillim, se kjo është më pastër për ta, se ajo zemrë që njeri e ullë shikimin, aja zemër është e pasër. Inna Allah e khabirun bima yasnaun, se fundi fundit Allahu hollësisht e din gjithë atë që e bëjmë na. Andaj pastrimi i zemrës qenë ka mbushje e kësaj zemre me vepra të mira. Siç është dashuria në Allahun dhul xhelal, friga prej tij, shoqërimi me të. Dhe normalisht këtu luaj ka rol të madh edhe ulja e shikimit, që është njëra prej veprave të mira e cila na ndihmon për me pastruar zemrën tonë. Thot Mujahid ibn Jabri rahimullahu ta'ala, thot ghadhu al-basari an maharimillah yurithu hubb Allah. Thot ulja e shikimit pe ndalesave të Zotit shkakton dashurinë e Zotit në zemër. Çdo mos kanë punë vogël kjo. Nëse ti e ul shikimin nga haramet, ta mush zemrën tonë me dashuri për Allahun subhanahu wa ta'ala. Pse kjo? Shumë thjesht, sepse ti i dha përparësi urdhit të Zotit para kënaqësisë e fshit tanë. E ule shikimin, se tha Zoti ule shikimin. Kishe knasi me pamjen haram, e sakrifikove këtë knasi për me qunë ven, këtë në më dhonë urdhën Zotit. Andaj, e humbe knasin tane për knasin e Zotit. Ma një menë, se kjo është, ajo që kur ta kuptoje muslimoni këtë punë pas e ka qartë në fejë. Se Zoti i madhërishëm zakonisht e shpërblen njeriun si pas lojit të veprës e veqevan. Andaj e thot përshkak se njeriu e privoj veten nga knacija e vetës për hirë Zotit, Zoti ja kompenzon njeriut me shiu knacin e besimin Zot, që është
pa dyshim e pa krahasueshme. Se kënaqësia jote me epsh është e kufizume, ama kënaqësia jote me Zot është pa kufi. Për shkak se ti e privove vetën nga kënaqësia e fshitan, Allahu ta kompenzoi me shijimin e kënaqësisë së besimit në Allahun subhanahu wa taala dhe dashurinë për të subhanahu wa taala. Thot Imam Ibn Taymija rahimullahu taala, thot ghadhu al-basari yurithu halawat al-iman wa ladhatahu التي هي احلى واطيب مما تركه لله وتقول يا شكيمت اشكاكتون بسيمتارت شيمين امبلسيس ايمانيت dhe knasisë së tij e cila është më e ëmbël dhe më e këndshme se sa ajo që e kalon për hir të Allahut subhanahu wa taala. Un pam janë haram është e këndshme, ama ulja e shikimit të jep ëmbëlsi edhe këndshmëri më të madhe se sa që ajo që ke mujt me shiu gjatë parës haramit. Sepse kjo është e rregullit. Fa inna man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khayran min kushdo që e lën një gjë për hir të Allahut. Sinqerisht vetëm për Allah. Sigurisht që Allahu ka për të jam kompenzuar me diçka që është më e mirë se ajo. Merë vesh raportin tanë me Allahun xhelal. Merë vesh ku je. Merë vesh pse na ndodh që të zhytemi në mëkate edhe mos i kemi këto ndjenja dhe këto emocione që neve na i ofron zbatimi urdhave të Allahut subhanahu. Thot Imam Kaimi rahimahu taala, ghadhu al-basri yurithu al-qalb unsan billah wa jamiyatan ala Allah. Thot ulja e shikimit i jep zemrës të ndihet i qetë, i lumtur me Allahun dhe të jetë do të i koncentrum të rësisht në zbatimin e urdhave të Allahut xhelal. Do të ketë jetë e ti është kompakt, nuk ka probleme, nuk ka momente defokusimi, nuk ka momente largimi nga vetja e ti, nga punët e tija. Ketë punët i shkenjë të rezi. Pse? Se është rob i ndëgjueshëm, i bindshëm ndaj madhnisë Allahut xhelal. Do të fain në itlaq al-basari, kurse shikimi pa kontroll ju ferri kul kalb u ishet tituhu e shka përderdhë zemën, e bën copë në copë, zinë ka të shkoje, zinë me ka të marë, zinë qka të boje, u jub iduhu min Allah dhe e ragon për Allahu të gjelal, u alej se al abdi shejun adharru min itlaki l-basari, fe innehu ju kjo l-wahshet e bejnë l-abdi vë bejnë rabin. Nuk ka gja ma të keqe se shikimi pa kontrol, sepse kjo shka këton një largim të dhemshëm mes robit dhe Zotit vet. Largim dhemshëm. S'mundesh, domthonë ta durosh atë dhimbje nga ky largim që është mes teje dhe Zotit. Ama ti je shkak, shikimi jot është i pakontrolluar shkak që ti ke ardhur në këtë nivel. Normalisht se nënën tjetër ulja e shikimit e ngrit e kultivon frikën nga Allahu dhu gjelal në robë, në zemën dhe besimtarit. Pasi që Allahu, pasi që ki besimtar, e dinë se Allahu hollësisht është i informuar me atë që e bëjnë njerëzit. Në më thonë, nuk i ikë Allahu asë i zepë i punëve tona. Edhe e shikim, ndeshke direkt, ndeshke indirekt, ndeshke me synin plot, ndeshke me bish synit, Allahu hollësisht i dinë veprime tona. A ne kur e dim nga këtë fakt që është përfundimi i ajetit, neve na e kultivon, na e shton, na e rrit frikën për Allahut subhanahu wa taala. Andaj kur e pyesin Junejdin rahimullahu taala me çka ndihmohemi për ta ulë shikimin, thot me faktin se ti e din se çdo shikim i joti para se me shiku ti shef Allahun. Po, se na kujtojmë me bishtinit si shohim se na shef njerëzit. Po, është e vërtet se mundet na me po gjënat ndaluara pa na paskush. Ama këtë nuk duhet marru kur. Se në atë moment që na e vendosim me po diçka haram, para se me po na haramin, Allahu na shef neve se jemi të po haram. Normal. Normal. Se Allahu nuk shef me shqisa si shohim na. Se shqisave tonë nuk duhet kohë. Edhe nëse janë pyetje sekunda edhe mini edhe çimtat, i duhet kohë për me pa diçka. I duhet për shembull dritë për me reflektuar, për me pa diçka.
Allah nuk shikon me shisa. Allah nuk i duhet kohë për me po qanë. Në atë moment që ti e vendose me po, Allah o të po se jetu po. Ku kemi shkuti pasaj? Që shmendon ti se mund është me po diçka që nuk shef Allah o të gjelat. Andaj imam Nevihu Rahimullahu Ta'ala kur e komenton ajetin kuranor, inna rabbeke lebil mirsat, Zotë jëtë është në kontrolin tanë, për cilin tanë, thot, këta jetë e fut në kapitullin që ndalohet shikimin në gratë e huajat bukura, për me të regu, dhe më thonë se, vetë kontroli që ta këtë njeri u se Allah e në bikqyrë, dhe friga për ti me madhe, se sa shtytësi që e shtin atë me shukur. Se Allah në ki në pritë, të pretë Zotë dhe të lartë. Momenti kur ti e bën gabimin, e regjistroj, ose e shëj dënimin mbi te. Së mund është me ikë. Andaj, ule shikimin për të fitu rahmetin e Allahut dhe të gjelar. Gjasht, për përfitime që i fëton besimtari nga ule e shikimit, është se zemrës i jep nur, drit, e synit, lakë pamësi. Zemrën tonë dhe e bën nur, e syrit i jep aftësi me pa jo vetëm largë, për atë që është afër me pa edhe mrena, i quhet gjuhë në arabe firase, ose në gjuhë në latinë quhet fiziognomi. Në më thonë, e shef njeriu nga jashtë, edhe dini cilit fisosht nga koka, për shemë nga kafka, nga kam të mdoja, për shemë, ose nga mënyra se si flet, e dini se ki njeri qa ka, si është, a është besnik, a është burr, a është tradhtar, a është mashtrues. Me shikim veç hiç pa fol me të. Kjo gjuhë firase. Edhe e kanë pas sahabët, e kanë pas Omer radhiyallahu anhu këtë veti. Me një të pamë e ka marr vesh sa vlen. Është interesant se ajeti që flet për ulin e shikimit në Kur'anin e fisnik ka ardhur në surën Nur pas ajetit që flet se Allahu është nur. Allahu nuru se ma wati vë lërdë. Allahu është dritë e qive dhe tokës. Edhe pas e ka ardhë ullë, thuaj besimtarit ullë në shikimin. Sikur se dënë me dhonë një signal, se kur besimtarja e ullë shikimin dhe zbaton urdhin Allahut, në zemën e ti lëshohet nuri Allahut dhul gjelal, dhe ki nur shifet në gjithë trupin e ti. Edhe kjo është e vërtetë. Besimtarët e devotshëm, ata që janë takva, ata që ulin shikimin, shifet qartë, nuri i ftyrën e tyre. Shifet qartë, nuri i njeqen e tyre. Andaj, xhamia është vend ku besimtarët marin nur. Ardhja në xhami është udha ku besimtari bën dua që Allahu ta mbulon me nur nga e djathta, nga e majta, nga para, nga mbrapa, nga lartë dhe nga poshtë. Andaj njohja Allahut i jep zemrës së tij nur. Kështu që qëndrimi afër xhamis, qëndrimi afër namazit, qëndrimi afër adhurimit të Allahut dhe xhelal të jep nur. Edhe besimtarët e devotshëm e kanë këtë nur. Dhe shifet ki nur në ftyrën e tymve dhe njetin e tymve. E ka thonë Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma, se inne li taati, adhurimi i badeti, jep do ndryqim në ftyrë, forcë në trup, bereqet në risk. Edhe kjo është e vërtet. Andaj, edhe ulja e shikimit për këtyre veprave të mira, të jep nur në zemën tënde, pasi ai nur shpërndahet në gjithë trupin. Thot Imam al-Kaimi rahimahullah, kur të ndriçohet zemra, atëherë në këtë zemër vijnë delegacionet e të mirave nga çdo anë. Kjo zemër ka të bën vetëm me të mira. Vijnë të mirat edhe i përcjell të mirat. Thot nëse kjo zemër errësohet, i vijnë rrejt e belave dhe të sherrit nga çdo anë. Dikush baksus i shakon. Problemi nuk është se baksus, po se zemë e ka mush me gjunar, dhe normalisht nga zdoan i vind qijat.
Thot, qofshin ato bidate, devijime, pasim epshi, largimi nga udhëzimi, largimi nga shkaqet e lumturisë, angazhimi me shkaqet e vuajtjes. Andaj, këtë këto, largimi nga bidatet, nga gjunahat, nga i largon nuri, të cilin nur e ka në zemën e ti për shkak të zbatimit të urnave të Zotit, këtë rast uljes e shikimit. E nëse hum këtë nur, i ngjan të verbërit, i cili hec pa udhëzim në mes të errësirës. Tu maj, që themi na. Nuk din ka me shku e ka me hec. Vazhdojmë të thonë tjetër. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك